Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, nisim emisionin qendror të lajmeve. Do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Sinan Tafaj, kreu i Këshillit Kombëtar i personave me aftësi të kufizuar, do të jetë i ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetares Klara Dervishi. Duke filluar nga 1 prill, i hiqet tatimi mbi vlerën e shtuar prej 10% për barnat dhe shtohet lista e barnave të rimbursueshme. Vendimi është marrë në mbledhjen e fundit të Këshillit të Ministrave. Risi për këtë vit pritet të jetë shtimi i barnave që përdoren për të kuruar varësin nga alkoli. Këshilli i Ministrave ka vendosur heqjen e tatimit mbi vlerën e shtuar prej 10% për barnat, si dhe ka pasuruar listën e barnave me 55 ilaçe të reja. Në përfundim të mbledhjes së qeverisë ka qenë ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, i cili theksoi se duke filluar nga 1 prilli do të aplikohet TVSH-ja 10% mbi barnat. Nga data 1 prill nuk do të ketë më TVSH apo taks mbi shëndetin për barnat 10%, por barnat do të jenë të përjashtuar. Në lidhje me pasurimin e listës së barnave, ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, i cili ka deklaruar se krahas numrit, risi për këtë listë ka qenë plotësimi i saj me barna cilësore. Nga kjo skeme re do të përfitojnë të sëmurët nga barnat për kurimin e tumoreve dhe kancerit, diabetit dhe problemeve kardiovaskulare, si dhe do të përfshihen barnat që përdoren për të kuruar varësi nga alkoli. Me vendimin e miratuar sot, në listën e re të barnave, ne kemi 55 barna që përfshihen për herë të parë. Por në këtë listë, ne ofrojmë më shumë siguri qytetarëve shqiptar. Këtë vit, përmirësojmë ndjeshëm trajtimin e disa sëmundjeve si diabeti, anemit, sëmundjet kardiake, gjithashtu janë përfshirë në listën e rimbursimit, sëmundjet e neurologjisë, sëmundjet tumorale. Lista e barnave të rimbursueshme pritet të hynë në fuqi më 1 prill 2014. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë dhe ngritja Agjencisë Kombëtare të Barnave, do të rrisë sigurinë në tregun e ilaçeve. Franca ka garantuar edhe njëherë mbështetje për marrjen e statusit të vendit kandidat. Ka qenë presidenti i Senatit të Francës, Jean-Pierre Bel, i cili ka rikonfirmuar qëndrimin gjatë një takimi me kryetarin e parlamentit Ilir Meta. Franca ka shprehur angazhimin e saj për një Ballkan të integruar, pjesë e së cilës është edhe Shqipëria. Ka qenë ky theksi takimit të kreut të kuvendit Ilir Meta me presidentin e Senatit francez, Jean-Pierre Bel. Në fjalën e tij para mediave, Meta ka deklaruar mbështetjen e Francës për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ndërkaq ka shprehur dhe interesimin e qeverisë shqiptare për investitorët e huaj. Kemi ndarë bindjen e përbashkët se energjitë tona do duhet përqendrohen akoma më shumë në intensifikimin e shkëmbimeve ekonomike tregtare mes dy vendeve dhe ekosisht edhe në forcimin e bashkëpunimit në kuadër të agjendës evropiane të vendit tonë dhe të rajonit. Shqipëria është një vend tepër i hapur për investitorët e huaj. Nga konferenca për media, presidenti i Senatit francez Jean-Pierre Bel u shpreh se ky takim përcjell një mesazh paqe dhe mirësie ndërmjet dy vendeve, duke theksuar mbështetjen ekonomike që Franca do t'i japë Shqipërisë në lidhje me shtyrjen e statusit të vendit kandidat për në qeshor. Presidenti i Senatit francez u shpreh se Shqipëria duhet të krijojë kredibilitet në rrugën e integrimit. Si që dini, Franca ka mbështetur gjithmonë në rrugën tuaj drejt Bashkimit Evropian, në procesin e integrimit evropian. Edhe sot Franca është përkraj jush për t'ju dëgjuar, për t'ju ndihmuar dhe për t'ju dhënë kredibilitetin dhe forcën e nevojshme që ju të avanconi, përparoni në këtë proces të rëndësishëm të integrimit evropian. Interesi të medias për arritjen e konsensusit në dialogun me opozitën për reformën administrative e territoriale si një kriter për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Meta u shpreh se majoranca ka shprehur të gjithë vullnetin e saj për konsensus dhe gjithë përfshirje. Krerët më të lartë të institucioneve të drejtësisë dhe përfaqësues të personave me aftësi të kufizuar kanë vendosur për nënshkrimin e një memorandumi bashkëpunimi në përfshirjen e kësaj kategorie në sistemin e drejtësisë. Sipas krerut të gjykatës së lartë, Xhezair Zaganjoli, ky është një element kyç në garantimin e të drejtave të tyre. Të drejtat e personave me aftësi të kufizuar janë vendosur sot në qendër të një tryeze ku merrnin pjesë disa prej krerëve më të lartë të institucioneve drejtuese të vendit. Në këtë tryezë është vendosur edhe nënshkrimi i memorandumit mes Ministrisë së Drejtësisë dhe Shoqatës së Personave me Aftësi të Kufizuar. Sipas kreut të Shoqatës së Personave me Aftësi të Kufizuar, ky është një tregues i qartë i bashkëpunimit të drejtpërdrejt, i reduktimit të përjashtimit shoqëror dhe institucional të pak, si dhe një element kyç në zbatimin e të drejtave të njerëzit. Ky projekt është një rëndësie të jashtëzakonshme për faktin se aksesi në drejtësi është një nga elementet kyç në zbatimin e të drejtave të njeriu. Konventa e OKB-s për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar
aksesin në drejtësi e ka vendosur si një dispozitë më vete. I pranishëm, kryetari gjykatës së lartë Xhezeri Zaganjori në fjalën e tij ka shprehur rëndësinë e aksesit të pak në drejtësi si një element kyç në garantimin e efektivitetit për pak duke ju krijuar mundësinë e mbrojtjes dhe përfshirjes në të gjithë katalogun e të drejtave dhe lirive themelore të individit. Aksesi në drejtësi nuk është thjesht një privilegj, por është një domosdoshmëri, sepse vetëm nëpërmjet aksesit në drejtësi, në kuptimin formal dhe substancial, i japim dhe i herë përsërisë mundësi individit, personave me aftësi kufizuar, që të kërkojnë dhe t'ju mbrohen efektivisht të drejtat dhe lirit e tyre themelore. Po kështu edhe zëvendës ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Henry Jardine vuri theksin në respektimin e dinjitetit njerëzor si një element kyç në luftën kundër diskriminimit. I understood it's a very important topic because Po e kuptoj fare mirë se është një çështje shumë e rëndësishme, sepse ka të bëjë me respektimin e dinjitetit të njerëzit dhe aksesin e tyre si qytetar të denjë. Si element kyç dhe që është shumë i rëndësishëm është që lufton diskriminimin dhe kërkon një akses të drejtë për qytetarët. Në nënshkrim i këtij memorandumi ndërmjet Ministrisë së Drejtësisë dhe PAK ka një rol të rëndësishëm dhe është i domosdoshëm për realitetin, për vetë faktin se në to nuk përfshihet vetëm e drejta për t'u drejtuar gjykatës, por më shumë se kaq e drejta për të garantuar efektivisht aksesin e PAK në drejtësi. Komisioni Ekonomisë ka miratuar sot projekt ligjin për kujdesin shëndetësor për punonjësit e policisë së shtetit të cilët i janë të angazhuar në detyra dhe operacione speciale. Nga ky projekt ligj përfitojnë rreth 500 pjesëtarë të forcave speciale RNEA dhe FNSH. Komisioni Ekonomisë ka miratuar sot projekt ligjin për kujdesin shëndetësor për punonjësit e policisë së shtetit, të cilët janë të angazhuar në detyra dhe operacione speciale. Nga ky projekt ligj përfitojnë rreth 500 pjesëtarë të forcave speciale RNEA dhe FNSH-s, si dhe trupat të tjera speciale që kanë natyrë të ngjashme pune. Për shkak të rëndësisë që mbart ky projekt ligj, ka qenë vetë ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, i cili është përpjekur të argumentojë si aspekti shëndetësor por edhe atë financiar të projekt ligjit. Sipas tij, struktura speciale operacionale të policisë së shtetit janë struktura me status të veçantë dhe si të tilla duhet të kenë një trajtim të veçantë të kujdesit shëndetësor të ofruar nga shoqëria e sigurimit. Policia ka një skemë suplimentare për përfitimet e sigurisë shoqërore që janë transferta në të holla në rast të veçantë, por nuk kanë kujdes shëndetësor më shumë. Do të ketë një policë sigurimi që punëdhënësi i këtyre forcave speciale, këtë rast që shteti në Ministrisë së Brendshme me buxhetin vjetor do të blej policën e sigurimit. Është një praktikë jo shëndeti, por jete që është përdorur edhe më parë, është blerë policia e sigurimit jo me kontribute individuale të forcave, por punëdhënësi që këtë rast është buxheti i shtetit. Nga ana tjetër, deputetët e opozitës të pranishëm në këtë mbledhje, ndonë se kanë qenë dakord në parim me projekt ligjin, kanë shfaqur rezerva për shumën që qeveria do t'ia për policinë e sigurimit. Mendoj që mënyra se si është propozuar dhe me atë që dëgjojmë këtu, është e gabuar. Është e gabuar dhe nuk do të shërbej atë intencionin që këtu deklarohet. Nga ky ngut besoj që do të futemi në një qosokak, nga e cili jo vetëm do të përfitohet shërbimi që shpresohet, por mund të krijojmë varka dhe qendra dhe formimit të përgjithshëm të skemës. Në qoftë se do të bëjmë një paketë që me një mënyrë shërbej këtyre, do të afrojmë gjëra të tjera. Nuk bëhet kjo me kaq lekë, po unë jam i sigurt që me një policë ka gjithë vogël. Këtë që keni arrestuar ju këtu, nuk bëhet. Pavarësisht debateve, Komisioni Ekonomisë ka miratuar projekt ligji në fjalë. Sipas këtij projekti, siguruesi do të marrë përsipër të rimbursojë në masë 100% shpenzimet e shërbimeve spitalore, si dhoma dhe ushqimi, pagesa e transportit me ambulancë në rast aksidenti nga vendi i ndodhjes së aksidentit e deri në spital, shpenzimet për pagesën e mjekut specialist, kirurgut, anestezistit, testet diagnostikuese e tjerë. Policia e sigurimit për personë në vit, mesatarisht është 18.500 lekë. Kostoja vjetore e sigurimit për kujdes shëndetësor të veçantë në grup për 500 vet, pjesëtar të forcave speciale është 9.240.000 lek. Miratohet edhe strategjia e shlyerjes rreth 10 miliard lekëve detyrime të prapambetura të institucioneve publike në vend ndaj sektorit të energjisë. Strategjia parashikon që brenda muajit mars të kryhet identifikimi, verifikimi dhe brenda muajit prill parashikohet të kryhet edhe shlyerja e detyrimeve. Këshilli i ministrave ka miratuar strategjinë e shlyerjes së detyrimeve të prapambetura të disa institucioneve publike në sektorin e energjisë elektrike, të cilat kapin shifrën e 10 miliard lekëve. Strategjia parashikon që brenda muajit mars të kryhet identifikimi, verifikimi dhe konfirmimi i faturave me institucione të veçanta buxhetore
dhe institucione që subvencionohen nga buxheti i shtetit. Ndërkaq, brenda muajit prill parashikohet të kryhet shuarja e detyrimeve nëpërmjet falëve të përfshira në marrëveshje për shuarjen me kompensim. Përmbledhjen nga strategjia e shlyerjes së detyrimeve të përzjedhura të sektorit publik në sektorin e energjisë. Strategjia përcakton rrugën që do të ndiqet nga qeveria shqiptare për të shlyer detyrimet e prapambetura të institucioneve buxhetore dhe jo buxhetore të faturave ndaj kompanive të sektorit publik të energjisë, duke përfshirë një mekanizëm të shlyerjes me kompensim të detyrimeve të prapambetura të sektorit publik ndaj pjesëmarrëve të sektorit publik të energjisë që kanë detyrime të prapambetura dhe masave që do të kërkohen për të parandaluar krijimin e detyrimeve të mëtejshme financiare. Sipas Ministrisë së Energjisë, zhvillimi dhe zbatimi i një strategjie për eliminimin e detyrimeve të prapambetura të institucioneve buxhetore dhe jo buxhetore, pjesërisht nëpërmjet shlyerjes së detyrimeve të prapambetura dhe ndërmarrjen e masave për të parandaluar rritjen e mëtejshme në të ardhmen e tyre, do të jetë një hap i rëndësishëm në përpjekjet e qeverisë për të rivendosur qëndrueshmërinë në sektorin e energjisë, zvoglimin e riskut fiskal dhe ndërtimin e një baze për zhvillim. Një shtyllë themelore e strategjisë është edhe parandalimi i ri i krijimit të detyrimeve të prapambetura. Bashkia e Tiranës ka njoftuar zyrtarisht mbylljen e varrezave të Sharrës dhe të Tufinës për shkak se nuk ka më vend. Me anë të një njoftimi përshtyp, bashkia thotë se mungesa e vendimit të qeverisë që i hap rrugën shpronësimit për interes publik bën të pamundur vazhdimin e kryerjes së ceremonive mortore në të dy varrezat publike të Tiranës, në Sharrë dhe në Tufinë. Për posi dërimit për humbjen e njerëzve të afërm qytetarve tashme i shkaktohet një tjetër problem atë të gjetjes e një vendi për të varosur të afërmit e tyre. Kjo për faktin se Bashkia e Tiranës njoftoi zyrtarisht për mbylljen e varrezave të Sharrës dhe të Tufinës për shkak se nuk ka më vend. Varrezat e Sharrës duhet të ishin mbyllur ashtu sikurse edhe ishte deklaruar gati 2 vite më parë për mungesë fondesh, ndërsa në varrezat e Tufinës pasi u hap një parcelë re ajo u ezaurua brenda një kohe shumë të shkurtër. Në të dyja varrezat e kryeqytetit në Sharrë dhe Tufinë ka humbur gjithashtu struktura, pasi është zhdukur gjelbërimi, por më e keqja është se edhe rrugicat mes parcelave nuk janë më, por a do të gjendet një zgjidhje për këtë gjendje kaotike. Bashkia e Tiranës thotë se prej muajsh qetësimi është përcjell qeverisë shqiptare, e cila vazhdon të mos marrë në konsiderat këtë shqetësim të qytetarëve të Tiranës. Mëtej bashkia thotë se mungesa e vendimit të qeverisë që i hap rrugën shpronësimit për interes publik bën të pamundur vazhdimin e kryerjes së ceremonive mortore në të dy varrezat publike të Tiranës, në Sharrë dhe në Tufinë. Këtë komunikim zyrtar bashkia e mbyll duke shprehur keqardhje për situatën e krijuar. I kërkojmë qeverisë të ndërhyjë sa më parë në zgjedhjen e kësaj situate problematike të krijuar nga bllokimi i saj. Dy janë alternativat e mundshme, një hapësirë tjetër që mund të përdoret për varreza ose krijimi varrezave morale, ku në këtë alternativë të fundit nuk kanë munguar debatet, sidomos të komuniteteve fetare. Lidhur me problematikën e mbylljes së dy varrezave të kryeqytetit ka reaguar edhe Ministria e Punëve të Brendshme. Nëpërmjet një njoftimi, kjo ministri sqaron opinionin publik se ka ndjekur me përgjegjësi të plotë dhe vijon të jetë angazhuar për zgjidhjen e shpejtë të problemit. Dosja për shpronësimin e tokës së varrezave publike është dorëzuar nga Bashkia e Tiranës në Ministrinë e Punëve të Brendshme në muajin qershor 2013, kohë kur ministria drejtohej nga opozita aktuale. Administrata e kaluar në Ministrinë e Brendshme nuk e mori asnjëherë në shqyrtim dosjen. Marrëdhjen e qeverisë së re duke njohur rëndësinë e çështjes, kërkesa e Bashkisë së Tiranës nisi shqyrtimin me precedencë, thuhet në njoftimin zyrtar të Ministrisë së Brendshme. Gjithashtu në njoftim thuhet se në dosjen e hartuar nga Bashkia e Tiranës nuk kishte asnjë dokument që provonte se ishin kryer negociata apo marrëveshje paraprake me pronarët që do të shpronësoheshin. Prej më shumë se një viti, 168 punonjës të parku të transportit urban nuk kanë marrë pagesën nga Bashkia e Tiranës. Për më tepër rrezikohet edhe shpallja e falimentit pasi nuk janë shlyer detyrimet. Janë rreth 168 punonjës të parku transport urban, të cilët janë prej 14 muajsh pa u paguar nga Bashkia e Tiranës, ndërkohë që parku rrezikon të shpallë falimentin. Punojësit janë ekonomistë, llogaritar, mekanik, eroje të cilët nuk kanë marrë pagat, ndërkohë që për 32 prej tyre puna vazhdon normalisht. Për Channel One, Servete Muça, llogaritare e parë, shprehet se situata ka filluar që kur Bashkia i privatizoi linjën Kino Studio Kombinat, duke ja kaluar kompanisë Sheiga Trans. Bashkia hoqi linjën dhe ja kaloi kompanisë Sheiga Trans. Ndërkohë, për punojësit vendosi që dy i largojnë një nga një. Nga momenti që ka shmyllë linja, që ka kalu, kena qenë 168 punonjës. Në betëm këtu vetëm administrata, dhe kjo me një urdhër nga bashkia, që nga data 3 maj, ka met administrata në pun, në funksionim, dhe nuk kena pagu që nga data 1 janar, 2013. Si pas numri 2 të parku transport udhëtar, Servete Muça, as drejtori i parkut nuk është paguar nga ndërmarja,
dhe se bashkia i detyrohet për periudhën 1 janar 2013 e deri më 28 shkur 2014. Ne kemi ngel gjithmonë mas shpresën se Këshilli Bashkiak do na e marr parasysh këtë problem. Janë bërë disa shkresa, por nuk e di që kanë sjellë përgjigje. Sot me në mars jemi 32 punonjës. Në mars ka funksionuar me vetë administrim, duke shfrytzuar linjën bashkë në pagesat të gjitha njëherësh. Drejtori nuk pagohet nga normarja. Muça ngret shqetësimin se dhe drejtoria e përgjithshme e datimeve ka dërguar një shkresë ku parku të transportit të udhëtarëve i kërkohet të bëjë pagesën e borxhit tatimor që i ka ndaj buxhetit të shtetit. Në rast të kundërt, drejtoria e përgjithshme e datimeve do të fillojë procedurat e falimentit. Ne ato kërkojnë që ne të paguajmë detyrimet që kena ndaj zyrës tatimeve, por ne nuk kemi asnjë lekë gjendje, prandaj nuk arrim të paguajmë as gjatë detyrimeve nga tatimet dhe bashkisë. Pastaj din ato si do veprojnë. Ato thotë që shpallet falimenti. Personat që janë larguar nga puna kanë hedhë në gjyq ndërmarrjen dhe kanë fituar gjyqjet, por presin likuidimet. Ndërmarrja nuk ka për të likuiduar, se si do zgjidhet kjo punë. Bashkia e Tiranës i detyrohet punojësve të parkut të transportit të udhëtarëve rreth 20 milion lekë të rinj. Dy atentate me armë në Pakor kanë shkaktuar dy viktima në Tiranë dhe në Pogradec. Një 47 vjeçar është ekzekutuar në fshatin proptisht të Pogradecit, ndërkohë që 50 vjeçari Sami Sheta është vrarë pranë pediatrisë te rruga Elbasanit. Në këtë rast bëhet më dije se kamerat e sigurisë së një prej bizneseve kanë filmuar dy persona me kapuç, të cilët kanë qelluar mbi 50 vjeçarin dhe janë larguar. Dy persona kanë mbetur të vdekur si pasojë të shtënave me armë zjarre brenda pakorve. Një 47 vjeçar identifikuar si Shtetasi Shkëlqim Topalli është qelluar me armë në derën e banesës së tij në fshatin proprisht të Pogradecit. Persona ende të paidentifikuar kanë thirrur në banesën e viktimës dhe më njëherë sapo dera është hapur, ata kanë qelluar në drejtim të 47 vjeçarit dhe më pas janë larguar nga vendngjarja. Burimi nga policia bën me dije se autorët kanë thirrur në emër tjetër dhe jo atë të viktimës. 47 vjeçari ka ndëruar jetë në spitalin e Prrenjësit. Mësohet se policia ka shoqëruar 10 persona, të cilët do të merren në pyetje për ngjarjen, ndërsa dyshohet se motivi i vrasjes janë konfliktet e mëhershme të viktimës. Një tjetër vrasje me armë zjarri është shënuar në orët e vona të ditës së martë në kryeqytet, ku viktima është një 50 vjeçar. Vrasja ndodhi tek rruga Kongresi i Manastirit, pranë spitalit të Bediatris. Burime nga policia e Tiranës bëjmë dije se viktima është Shtetasi Sami Sheta, 50 vjeç. Shkaqjet e vrasjes janë ende të paqarta. Forca të shumta policisë mbritën më njëherë në vendngjarje, ndërsa janë nisur hetimet për identifikimin dhe arrestimin e autorëve. Ndërkohë bëhet me dije se disa persona janë shoqëruar nga komisariati nr. 4. Mendohet se dëshmitë e tyre mund të ndihmojnë grupin hetimor për të ngritur pista hetimi dhe më pas për të identifikuar autorët. Tre vëllezër nga fshati Gramzi i Krujës kanë vendosur të rindërtojnë themelet e kishës së vjetra. Ata thonë se do të përmbushin amanetin e gjyshit të tyre. Ka qenë amaneti i gjyshit ai që ka shtyrë tre vëllezërit pula nga fshati Gramzi i Krujës që të ndërtojnë një kishë për banorët e këtij fshati. Ky objekt po rindërtohet në themelet e kishës së vjetër, e cila është shkatëruar në vitet kur u hoqë drejta e fesë në Shqipëri. Kisha e quhet Ushën Lila, mendohet se është 1200 vjeçare. Ndërsa, pas prishjes së saj dhe ndërtimit mbi këto themele të një stalle për bakti, banorët vendas ruanin me fanatizëm besimin e tyre, duke kryer ritet fetare pranë disa gurve, të cilat janë ruajtur dhe më pas janë vendosur te ky objekt kulti që po ndërtohet. Aty në nesër shërit, ja guri vjetër shokullor. Jo shokullor, po nuk e dihet se sa vite ka që është ky këtu komplet. Kishës vjetër që ka qenë këtu ekzistuese. Ka qenë edhe gur të tjerë, po i kanë humb. Aja mund të shkojë mira vjetër. Domethënë nuk e dihet zoti pa çudinë, po për mira vjet shka se është dërm një komplet. Kjo bazamenti dërm një komplet. Ni them shori ndihesh, a? Ni ndjen jo e mirë të shih fshat tu në shërit, plakat nanat tona, më thënë nanat e këtij fshati. Një ndër fjalë të babës tim tha, paktën paktën ai prehet më pas sa është do të ndihet shumë mirë sikur të jetë gjallë, ta shohim një zot bukur. Jemi munut të bëjmë një zonë të bukur për komunitetin dhe për ne, dhe për vetën tonë. Tërë fshati është gëzuar këti fakti duke pritur prej shumë vitesh këto objekt fetar, ndërsa për ndërtimin e saj janë përdorur gur të gdhendur me mjeshtëri. Vëlezrit, Preng, Ded dhe Besnik Pula, me këtë nisëm kam provuar vërtetësinë e shprejes, se ka më shumë lumturi të japësh se sa të marësh. Të paktën dy persona kanë gjetur vdekjen dhe 16 të tjerë raportohen të plagosur nga shpërthimi dhe më pas shembja e një godine 5 katëshe në Manhattan në New York. Shkak mendohet të ketë qenë një rrjedhje gazi.
Një shpërthim ka ndodhur në qytetin e New Yorkut në Manhattan, i cili ka rrezuar një ndërtesë dhe ka dëmtuar ndërtesën ngjitur me të. Deri më tani bëhet e ditur se dy femra kanë humbur jetën, ndërkohë që 17 të tjerë janë lënduar nga shembja e godinës peskaqe. Departamenti i policisë së New Yorkut njoftoi se godina e vendosur në Harlemin lindor është shembur rrethorës 9:15 minuta në orën lokale të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Shkaku i rrëzimit të ndërtesës në Manhattan dyshohet se është rrjedhja e gazit në katin e fundit të ndërtesës. Sipas autoriteteve në orën 9:13 është marrë një telefonat që raportonte për rrjedhjen e gazit. 2 minuta më vonë mendohet se ka ndodhur shpërthimi. Flakët kanë përfshirë më njëherë ndërtesën, ndërsa tymi i ngritur qindra metra në qiell shkaktoi panik. Kaosi fillestar çoi në amencim për një sulm terrorist dhe risolli në kujtesën e amerikanëve sulmin e 11 shtatorit. Qindra forca policie dhe të zjarfikses mbërritën 166 Street në Park Avenue. Zjarfiksit aktivizuan nivelin më të lartë të alarmit, ndërsa qarkullimi i trenave dhe metrove në Grand Central u ndërpre. Dy ndërtesa janë rrëzuar, shpresoj të mos jetë njerëj brenda tyre. Gjithçka është rënuar, citohet prej CNN një dëshmitar nga vendi i ngjarjes. Liderët rus kanë refuzuar bisedimet diplomatike me Kievin për zgjidhjen e konfliktit, ndërkohë që kryeministri i përkohshëm i Ukrainës takohet sot me presidentin amerikan Barack Obama. Liderët rus kanë refuzuar sot bisedimet me përfaqësuesit e tyre të Ukrainës pas deklaratave që ka dhënë presidenti Aleksandr Turchinov. Për agjencinë franceze të lajmeve, kryeministri i Ukrainës deklaroi se nuk do të lejojë ndërhyrjen ushtarake në Krime, ndërkohë që dhe mbajtja e referendumit është një mashtrim. Ai deklaroi se nuk mund të ndërmarrë një operacion ushtarak në Krime. Ai deklaroi se forcat ruse nuk kanë ndërmend për të mbajtur një referendum, por do të falsifikojnë rezultatet. Presidenti gjithashtu deklaroi se gjatë kësaj kohe, qeveritarët rusë kanë refuzuar që të hyjnë në bisedime me Ukrainën. Sipas tij, fatkeqësisht deri më sot, Rusia ka refuzuar një zgjidhje diplomatike të konfliktit. Merët, ditën e martë Turchinov thirri krimin një garde kombëtare dhe kërkoi mbështetje për trupat. Ai deklaroi se forcat do të përfshijnë vullnetar ushtarak me përvojë që do të ishin në mbrojtje të ndonjë agresioni të mundshëm rus. Ndërkohë që presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Barack Obama, pritet të takohet në Washington me ushtruesin e detyrës së kryeministrit të Ukrainës. Takimi vjen një ditë pasi dhomë e përfaqësuesve miratoi një rezolut me të cilën dënohen veprimet ushtarake të Rusisë, të cilat kanë rezultuar me pushtimin e gatishullit të Krimes në Ukrainë. Rezoluta simbolike e së martës, e cila kishte për qëllim të pasqyrojë mendimin lirë të kongresmenëve, kaloi me një diferencë 402-7. Kryetari i Komitetit për Punë të Jashtme në Kongresin Amerikan, Ed Royce, tha me këtë rast se veprimet e bëra nga ana e Rusisë nuk mund të sfidohen. Royce ka bërë thirrje bashkisë ndërkombëtare që sa më shpejt t'i jap mbështetje qeverisë së re në Kiev. Vazhdojnë kërkimet për gjetjen e 239 pasagjerëve të avionit të zhdukur. Ministeri i Zhdukjes janë bashkangjitur edhe thirrjet e telefonave që vazhdojnë të bien. Misteri i aeroplanit Malaysia Airlines vazhdon të thellohet akoma më tepër pasi të afërmit e pasagjerëve tregojnë se zila e telefonave të tyre vazhdon të binte për një kohë të gjatë dhe pas zhdukjes së avionit. Pasi mësuan për zhdukjen e fluturimit 370 të shtunën e 8 marsit, familjarët e pasagjerëve tregojnë se provuan për një kohë të gjatë për t'i telefonuar të afërmve të tyre dhe dëgjoni që zila shkonte por pa marrë përgjigje. Spekulimet e telefonatave fantazm u përhapën me shpejtësi në rrjetet sociale, duke pretenduar se avioni nuk është përplasur siç është supozuar gjerësisht. Megjithatë, eksperti i industrisë dhe teknologjisë, Jeff Kagan, tha për CNN se nuk mund të arrihet në një konkluzion të tillë, vetëm se dëgjohet thirrja. Sipas tij, kjo është normale, pasi kjo është mënyra e funksionimit të rrjetit telefonik. Autoritetet në Malajzi thonë se po i vazhdojnë kërkimet për gjetjen e gjurmëve të aeroplanit të kompanisë Malaysia Airlines dhe atë qindra kilometra në veri perëndim të vendit, ku u bën kërkimet e para. Shefi i aviacionit civil ka konfirmuar këtë pjesë të kërkimeve, por nuk ka bërë me dije se mbi çfarë bazë është zgjedhur kjo zonë re për të kërkuar gjurmët e aeroplanit që është dukur të shtunën. Kontakti me aeroplanin që kishte në bord 239 persona është dukur të shtunën ndërmjet Malajzisë dhe Vietnamit. Nga aeroplani nuk ka pasur as thirrje alarmi. Ky aeroplan u zhduk nga radarët gjatë fluturimit prej kryeqytetit Kuala Lumpur për në Pekin. Dhe së fundi sport, ka përfunduar edhe java e 23 e Superligës, ku Skënderbeu ka dominuar me fitore ndaj Kastriot. Ndërkohë Vllaznia pas dorëheqjes së trajnerit javën e kaluar, sot ka arritur të rëmbej një pik kundër Kuksit.
Java 23 e Superligës vërtetoi edhe një herë formën e shkëlqyer që po kalon skuadra korçare Skënderbeut, e cila në ndeshjen e radhës ka fituar me rezultatin 3-1 përballë krutanëve të Kastriotit. Skuadra e Kastriotit në këtë humbje regjistroi edhe të 23-tin rezultat zhgënjyes në këtë sezon. Siparin e golave do të hapte Gjergji Muzaka për të pasuar më pas nga dy gola të tjerë me anë të Pero Page dhe Ribaj. Në minutat e fundit Kastrioti shënoi golin e nderit me anë të Çelës. Me këtë rezultat Skënderbeu është më pranë fitimit të titullit tjetër kampion, ndërsa Kastrioti është vetëm një hap larg kategorisë së parë. Në ndeshjen tjetër mes Kuksit dhe Vllaznisë, të dyja skuadra kanë dalë me një pikë nga fusha e lojës, duke ndarë nga një gol secila. Ishin shkodranët ata të cilët qënduan të parë duke luajtur avantazhin deri në minutën e 82 të takimit, ku të gjithë mendonin se fitore ishte e Vllaznisë, ka qenë futbollisti i Kuksit Hysaj, i cili shënoi për skuadrën e tij. Me 26 pikë në klasifikim e barazojnë Vllaznin me Tiranën, por e lënë në vendin e 9, që do të thotë një kategori më poshtë nëse do të ishte fundi i kampionatit dhe nëse Vllaznia vazhdon me këtë ritëm të keq rezultatesh. Nga ana tjetër, skuadra e Laçit ka marrë fitore me vlerë në fushën e saj, ku përballë kishte skuadrën e Lushnjës. Goli i Madës në minutën e 10 i pari me fanellën Kurbinase ka shtuar 3 pikë të tjera të çmuara në llogarinë e Laçit, që ka kaluar pa shumë problem Lushnjën e vendit të parafundit. Një pozicion i tillë në klasifikim do të thotë automatikisht pjesëmarrje në Kupat e Evropës ndaj Bardezint, duket se nuk ka ndërmend të tunden prej aty. Përballë kishin një kundërshtar me shumë probleme që rrezikon seriozisht të kthehet ande nga erdhi, pa lënë shumë gjurmë në superiore. Të nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmë. Faleminderit për vëmendjen. Ndërkohë, ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelvizuan.al, ku mund të na ndiqni për të rejat më të fundit. Këtu ndajmë bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.